Zotë Hasani, nesër drejt Italis për të marrë pjesë në një event krejt ndryshe, e para Superkupi i Bjarëngjës. Besoj që është kënaqësi gjithmonë pjesëmarrje në një event të tillë. Normalisht është kënaqësi për klubin tonë, sepse është hera parë që zhvillohet një Superkup në nivel të tillë, në dy shteteve Italisë dhe Shqipërisë. Kemi pas fatin të dalim kampion në Tiranë dhe do t'i përgëzoj gjithë lojtarët dhe stafin që me Florin kry. Dhe kënaqësia është e madhe sepse nuk përveçse vetëm e Shkodrën, por gjithë Shqipërinë. Dhe kënaqësia dy si prapësh më e madhe se gjithmonë vllaznia akademia jon është e para si merr pjesë në kështu lloj turnesh. Siç kemi kënë edhe për UEFA Champions League, Youth League, kemi marrë pjesë për të parë Shqipëni, 2 vite rresht. Kjo është një kënaqësi dhe një privilegj, me thënë drejtën, i madh për ne si akademi për Shkodrën. Do t'i falenderoj shumë, rradhë parë edhe Gjonin dhe Vanesën, dy shkodranë të mirë, që kanë bërë mujtën vjetë të këtë kupë, dhe po ashtu dhe presidenti Gjaferi që bërë mujtën për një kosto jo të vogël financiar, se na të marrin pjesë në këtë eveniment shumë të rëndësishëm. Mendoj se nuk është thjesht një ndeshje futbolli. Kjo është diçka më tepër, sepse janë dy kultura, dy vende mik, ku me thënë drejtën, Gjenova është një komunitet shumë i madh shkodransh, dhe jemi shumë kënaqur sepse kemi pas shumë telefonata që dojmë me ditë orarin dhe takimin që do zhvillohet dhe jam i sigurt se kemi një mbështetje jashtëzakonisht madhe nga komuniteti jonë shkodran dhe shqiptar në Itali. Me çfarë pretendimi shulton vllaznia në këtë Superkup? Gatë na e rëndësishme është që marrim pjesë në pretendimet tona gjithmonë për me kanë fitu kampionatin, me fitu kupet, çdo që tjetë përpara, por dihet sepse Gjenova është ekipi kampion në Itali, po do të japi maksimumin ton. Është një vlerë e mirë, është për gjithë lojtarët e ri, të futet kaplani dhe shumë tjerë, që janë vëmendjen e shumë skautëve, ku deri tani janë 1400 skautë kanë përgatitur për shikimin e kësaj ndeshje. Dhe është kënaqësi dhe ku një në stacionet më prestigjioze rajono, kjo ndeshje do të transmetohet live. Delegacioni sportiv shkodran do të ketë takime, patjetër takime pune. Normalisht shërbimin e përvojave. Normalisht kemi një ftesë zyrtare nga kryetari i bashkisë, Milaritës, dhe është kënaqësi për ne që me udhëtorin e presidenti dhe sekretari i klubit, duke pas parasysh se rëndësia shumë e madhe e këtij eventi dhe thjesht tash më përpara jo që Shkodra do të Shqipërisë. Thatë më herët që edhe çifti i Shkodran, Asenka Rangur Leka dhe Xhon Leka kanë merit jo pak kryesore në organizimin. E theksova më përpara, janë dy shkodranë të mirë që kanë rajti kanë këtu dhe çdo gjë që bëjnë për Shkodrën dhe i falenderoj shumë dhe nga ana e klubit që i bën mujtën këtë aktivitet dhe aktivitete tjera që të vinë në vazhdim, sepse këtë vit besojmë të bëhet edhe në qytetin tonë Shkodrës pa një gjysmëfinale ose një finale. Në të njëjtën kohë do të jetë pothuajse dy ndeshje të Superkupa në Itali e undëmet dhe vllaznia në Loro Boriçi me Vorën, patjetër emocione dhe për pjesën tjetër të kontributit që janë në Itali. Normalisht janë emocione shumë mëdha, shpresojmë shumë si vllaznia më të fitojnë sepse kjo është kryesore, se ne gjithë punojmë për ekipin e parë dhe vjen mirë se edhe në ekipin e parë, akademia jonë ka 16 futbollistë të akademisë tonë. Dhe bën mirë sepse ne përvojsojmë Shqipërinë edhe Shkodrën me të vetmin sportist bio, që janë 100% shkodran, dhe kjo është marrësia më e madhe e klubit. Nëse fat që ka shumë, do të kenë shumë skaut për nishin. Kjo është një trampolinë e mirë, besoj, dhe një derë e hapur për gjithë futbollistët akademik vllaznia. Që marrin turneën këtu. Që në finalen e vjet në Tiranë dhe janë 5-6 lojtarë që janë piketum nga skaut dhe huj që do t'i shikojnë live nga ekipet më të mirë të Italisë, por nuk do t'i vë presion asnjë nga këta lojtarë, sepse është një ndeshje miqësore, është një ndeshje e qetë, ku çdo lojtar do t'i japin më të mirën e vet, sepse fundi për këtë shërbim si të provojmë të rrit dhe sa më mirë në arenën kombëtare. Ju siç e dini, Akademia Vllaznia ka shumë turne jashtë, duke filluar në janar me ekipin U14, kemi ftesë nga Atletico Madrid, një super ekip më të mirë në Europë. Po ashtu kemi edhe U14 në Glasgow Rangers, Nottingham Forest U16 dhe U17 Udinese. Pra është një 3-4 muaj viti 2026 që Akademia Vllaznia do të ketë aktivitete ndërkombëtare shumë të rëndësishme.
Me statyrës që do të vëzhgohen, pa tjetër, është edhe kapane që kemi këtu, dhe të flasë pak me vonë. Cilësit e kapanet është me kanë marrë vlera. Jo veç Kaplani, pra është gjithë lojtarët që janë të ekipi U19, është një brez shumë i mirë, 2007, 2008, 2009, kemi edhe lojtarë 2009, 2010, që janë lojtarë premtues, duhet të dy lojtarë të lojtarët e kombëtarës U17, Dur Lejde dhe Halili, plus lojtarët që janë pjesë e akademisë tonë. Gjithë lojtarët e rëndësishëm, por Kaplani është lojtari joni me kontratë dhe besoj se sa më shpejt të kontribuojmë me ekipin e parë të Vllaznisë.